Thotë Ibn Kajimi rahimehullah, në qoftë se besimtari ngritet në mëngjes, por edhe e zë mbrëmja gjithashtu, dhe nuk ka brengë tjetër përveç se brengës së tij në raport me Allahun, atëherë kjo i sjell përfitime si vijojnë. Do të thotë në qoftë se brenga jote është raporti me Allahun, qoftë se brenga jote është lidhja jote me Allahun, brenga jote është Zoti yt, si do të jesh me te sot, dhe në qoftë se me këtë brengë zgjohesh dhe me këtë brengë bjen të flesh, atëherë shiko çfarë të sjell kjo brengë. E pastaj të tregoj unë ty se si bjen me kon kjo brengë. Thotë Ibn Kajimi rahimehullah, në qoftë se kjo është brenga jote në mëngjes dhe mbrëmje, atëherë Allahu i madhëruar i merr përsipër me t'i kry në forma të ndryshme, ose me t'i lehtësu, ose me të ndihmu, ose me ta dërgu dikend prej njerëzve, krijesave, rrethana të ndryshme, ai e din si. Por e rëndësishme është se ai e merr përsipër me t'i kry të gjitha nevojat e ditës që ti i ke. E dyta është çdo brengë tjetër Allahu xhelle ue ala nuk e lejon me të shqetësu. Në qoftë se brenga jote më e madhe është kush? Raporti me Allahun. Çdo brengë tjetër të godit, kaplon normal, por nuk e lejon Allahu xhelle ue ala që ajo me të gjunjëzu, nuk e lejon Allahu xhelle ue ala që ajo me të pengu në rrugën e adhurimit ndaj Allahut të madhëruar. Dhe e treta është, thotë Ibn Kajimi rahimehullah, kjo brengë e jotja, se si ke raport me Allahun, bën që zemra jote të jetë e pregaditur për t'u mbush me dashurinë ndaj Zotit. Dëgjoje këtë. Brenga jote bëhet e pregaditur që zemra jote bëhet e pregaditur që të mbushet me dashurinë ndaj Allahut e para. E dyta, gjuha jote vihet në përmendje të Allahut vazhdimisht dhe gjymtyrët e tuja lehtësohen për adhurimin ndaj Allahut të madhëruar. Hoxhë Fatmiri të fatë që më. Hajde të përë. Do thotë këto i arrin njeriu. A është adhurimi tjetër përveç se adhurim zemre, përmendje gjuhe dhe lëvizje gjymtyrësh, a ka diçka tjetër? Ky është adhurimi që e tërë qenia jonë, i tërë trupi jonë të jetë në shërbim të adhurimit ndaj Allahut të madhëruar. E si kemi mundësi që këtë zemër ta mbushim me dashuri dhe këtë gjuhë ta, ta mbushim me përmendje dhe këto gjymtyrë të lëvizim në, për, në, në, në adhurim të Allahut të madhëruar, atëherë kur brenga jote është një kashe, një dremtimshe, brenga jote mëngjes dhe mbrëmje raportit me Allahun të madhëruar. Prej këtu fillon. Ti pyete veten tënde sot mëngjes kur je ngrit. Cila ka qenë brenga jote? Natën kur bjen me fjet, cila është gajle jote? Njeriu ka gajle të shumta normalisht, por dua të them se brenga kryesore, ajo me cilën ti zgjohesh dhe bjen të fje, flesh natën është raportit me Zotin. Si ke punë me Allahun?